faktin se në Shqipëri vendimarrës numër 1 është krimi dhe vetëm krimi. Familja mafioze Abdylaj jo vetëm kandidoi Qyrben si përfaqësues të veti në parlament, por i diktoi Edi Rams, i cili kryesoi listën e Durrësit në zgjedhjet e fundit, ta vendos atë pikrisht burrin e dytë në listë pas vetes, apo të tretin pas një zonje që e detyron të ligji. Pra, kemi të bëjmë me diktatin e plot të klanit mafioz Abdylaj. Jo vetëm për futjen në listë, por dhe renditjen të dytin pas Edi Rams të gjinisë mashkullore në listën e Durrësit. Edi Rama duhet të japë dorëheqjen e me një hershme, sepse ka ngrënë dardhat e një njeriu që përfaqëson të klanin më të rrezikshëm, ka ngrënë dardhat e një njeriu që strehonte, që fshihte vrasësin e prengës. Mos harroni se Qyrbja nuk është peshku i madh. Jo. Peshqit e mdhej janë si për fare. Peshkaqeni është Edi Rama, sepse i ndigjoj sot Qyrbja në Sky ICC ka thënë këto dhe ato, por sot është e faktuar e vërtet në dritën e diellit se Edi Rama me kriminelin McGonigal, me Sky ICC, ka porositur krime kundër opozitës. Se Edi Rama ka patur jo një, po më shumë se një telefonat të koduar. Sot është e faktuar dhe mediat belge e kanë bërë publike emrin e tij si një bashkëpunëtor i bandave më të rrezikshme shqiptare në Europë dhe në botë. Edi Rama duhet t'i japë dorëheqjen sot, sepse irzëve në si ti Arben Ameta i ka vërtetuar sa i bërë nga zyre e ti bëhet koordinimi bandave, se në zyre e ti pritën bost kryesor të shtëpive mafioze nga atat Sinaloas e tjerë me radhë. Sot kolegët Erjon Velis në skapin e partisë
njoftuan, bën publik për akuzat që kanë ndaj Ergës Tyrbës dhe dhënat që kanë marrë me Sky ECC. Të dashur qytetarë dhe qytetare, shumë herë më kriminale janë dhënat që Sky ECC dhe përgjimet kanë dhënë për kriminalin ministër Taulant Balla. Vërtet Tyrbja ka kryer krim në shëmtuar duke marrë në mbrojtje Altin Hajrin. Po mos harroni se Taulant Balla me Vatstaken, famziun Vatstaka, prokuror sot në KLP, me urdhër të bandave, liruan dy terrorist që i vendosen Tritolit për ta eksploduar në publik qytetarin Lulzim Kulla. Dhe Taulant Balla lëviz si përfaqësues i qeverisë në përbot, shumë më të forta se veprat e kryer nga Tyrbja janë ato të Taulant Ballës, i cili në regjistrime figuron, rezulton zëdhënësi interesave të bajrëve, të familjes mafioze Bajrat, familjes mafioze Çelaj, familjes mafioze Rajat e të tjerë. Kush mund t'i mohoj këto fakte politike përveç Altin Dumanit, këti mercenari më i ligë se Nuredini? Edi Rama duhet t'i jap dorëheqjen në mënyrë urgjente, sepse marë ministër Taulant Ballën, ndër të tjera përveç kësaj, përveç tjerash, i cili figuron në regjistrime si njëri që ka porositë vrasje. Të gjitha këto të publikuara, si njëri që është marë intensivisht me tendrat e bandave, si njëri i cili ka organizuar kurthe për të arrestuar njerëz për krime që nuk i kishin kryer kurrë. Edi Rama duhet t'i jap dorëheqjen sot si kreu i krimit organizuar në Shqipëri, sepse Vlla Olsi me dokumenta zyrtare është faktuar një eksponent i klanit shqiptaro-kolumbian të hakmarrjes për drejtësi të Xhibrakës. Vlla Olsi patron i Amant Josifit. Edi Rama duhet t'i jap dorëheqjen me njerë, sepse është shtylla kryesore e krimit në Shqipëri. Të dashur miq, rasti Tyrbja Ergys ishte një emër më i panjohuri që mund të ishte. Një ushtar i Abdylajve, por mos harroni se dosja e tij
ka filluar në vitin 1921. Dhe gjerë para një jave, ai po mirej për shpërdorim detyre. Pavarësisht se regjistrimet në SKICC e implikonin këtë kriminal në vepra shumë të rënda kriminale. Por këtu gjithçka ishte porosia e Edi Ramës. Gjersa dikush brenda skapit guxoj të kërkoj përfshirjen në këtë akuzë të krimeve më të shëmtuara nga të cilat Dumani kërkonte ta çlironte me bandën e tij Ergys Çyrbën, me porositë e Edi Ramës. E turpshme, kriminale, demaskuese, poshtruese për skapin, është rruga që u ndoq. Kolegët e Rion Velis harrojnë se mandati nuk është i deputetit, mandati është i parlamentit. Është i parlamentit. Dhe parlamenti përfaqëson popullin shqiptar më shumë se çdo institucion tjetër. Në mungesë totale të respektit për qytetarët e këtij vendi, por dhe të kushtetutës. Ata thirren kolegun e tyre Çyrbja, i than interesi partiz dhe Edi Ramës nuk është që ne të vim në parlament. Dorzoja atë mandat që të mos dal para shqiptarve dosja të mërshme krimve që ke kryrë. Me Edi Ramën dhe me bandit të tjerë. Ska pisët kjo rraset shpifur, mercenarësh, në vend se të asilnin, të vinin parlament me kërkesën për heqin imunitetit, të dilin para shqiptarve, sepse kërkojnë heqin imunitetit të Ergys Çyrbës, të mëson të çdo qytetar i Durrësit dhe i Shqipërisë të vërtetën asaj dosje të madhe krimit në të cilën njeriu që gjykohej, që hetoi, ishte i dyshi pas Edi Ramës në listën në linjën gjinore në listën e Durrësit. Por jo, ata preferojnë të zbatojnë urrat e Edi Ramës, të silën si një seksion